I famshëm është qyteti i beslidhjeve të mëdha shqiptare, Prizreni i bukur, për peizazhin, kulturën dhe historinë që ka trashëguar e përcjell në breza. Është quajtur qyteti i zambakëve, të tjerë kanë cilësuar si Jerusalemi i Kosovës, qyteti i këngës, verës dhe dashurisë. Kështu thonë udhëtarë të huaj që ndalojnë këtu dhe provojnë mikpritjen e banorëve vendas. Qyteti jugor i Dardanisë me ndërtesat piktoreske mbi qytetin e vjetër, sepse pikërisht mbi ato themele kanë ndërtuar të tjera të stilit osman dhe bizantin. Prizreni kufizohet me komunat e Gjakovës, Rahovecit, Mamushës, Suharekës dhe Shtërpsës, si krye qyteti kulturor i Kosovës me shumë festivale verore dhe qendra më e bukur e qytetit në vend. Shumë i pëlqyer ka mbetur kryesisht nga vizitorët e huaj. Prizreni quhet gjithashtu qyteti i zambakëve sepse ato rriten të pakontrolluara në rrugica, në ura dhe pazare, kudo që kanë coptok. Jerusalemi i Kosovës u quajt Prizreni më herët, kur njerëzit e gjitha feve jetuan këtu paqësisht për shekuj me radhë. Xhamit, sinagogat, kishat ortodokse dhe katedralja katolike dëshmojnë për këtë të kaluar. Si një qendër tregtare ajo lulzoi në sundimin osman dhe madje tërhoqi tregtarët e Evropës qendrore që hapën deg këtu. Me ardhjen e islamit në shekullin e 15, Prizreni u bë qendra rajonale e një feje tjetër. Në afërsit qytetit ishte vend banimi romak Theranda, në rajonin më e sihat perandorisë romake. Ura e vjetër osmane prej guri, apo ura e gurit si që një ndryshe, ishte nga monumentet e qytetit. Kjo urë lidh rrethet e vjetra të Prizrenit dhe shtrihet në lumbarë. Po thuaj se nuk ka burime historike për periudhën e ndërtimit të hershëm, duke gjykuar nga materiali ajo përfunduan në fund shekullit 15. Kodra e fortesë së kalasë së Prizrenit në lindje të qytetit të vjetër ka qenë prej kohësh një bazë e rëndësishme strategjike, e cila të afro një pamje panoramike të qytetit, fushave dhe vargmaleve. Muret e kalasë mbyllin një sipërfaqe prej rreth 1.5 hektar dhe japin kalasë një pamje në formë veze në zgjerimin veri-jug. Kalaja është 523 metra mbi nivelin e detit. Arkeologët zbuluan gjatë punës së gërmimit në vitet 2004, 2009, 2011 që vendi ishte banuar që nga epoka e bronzit. Gjithashtu bën zbulimet e epokës hekurit, romakëve dhe antikitetit vonë. Historiani antik Prokopios i Cezarisë përmend në veprën e tij se brenda Dardanisë është një fortese quajtur Petrizen. Studiuesit supozojnë se është kjo fortese cituar nga këta historian. Puna e gërmimeve arkeologjike filloi që në vitin 1969 dhe me kalimin e kohës brenda kalasu gjetë në gjurëm të ndërtesave të banimit mesjetar, shekujt e 11 deri në 15, dhe ndërtime osmane gjithashtu. Osmanët ndërtuan një hamam, një xhami dhe objekte ushtarake. Këto të fundit u përdorën deri në vitin 1912, edhe që nga ajo kohë kalaja ka qenë në një proces të vazhdueshëm rënjeje. Këtë portret të shkurtër na afron rks.net. Duhet theksuar se qyteti Prizrenit shtrihet në pjesën jugore të rrafshit Dukagjinit, në rrugën që lidh të mbar prej detit verior tokave shqiptare dhe qendrat e tij qytetare tregtare me rajonet e brendshme të Kosovës dhe të Ballkanit. Në shekullin e 11 njihet si qendrë rëndësishme qytetare. Konkretisht në vitin 1919 përmendet si një seli e i peshkvis të perandorisë bizantine. Gjatë sundimit serb u vendos në këto treba një pjesë e madhe e popullsisë slave. Në kohën e sundimit të mbretërve Dushan dhe Urosh, Prizreni her pasere ishte seli e mbretërive tyre. Pas pushtimit nga perandoria osmane më 1455, Prizreni ndonë se humbi përkohësisht rëndësinë e tij, u bë përsëri qendër fuqishme ekonomike, kulturore dhe administrative, qendër Sanxhaku dhe Vilajeti. Në shekullin e 19, Prizreni ishte qendra e dytë më rëndësishme ekonomike e tregtare e trojeve shqiptare me rreth 1500 dyqane në fund të kësaj periudhe. Sipas vjetarit turk të vitit 1874, qyteti i Prizrenit kishte 44.000 banorë, ku mbi 35.000 ishin shqiptarë. Sipas adheu.com, Prizreni ishte një vend të veçantë në historinë e lëvizjes kombëtare shqiptare dhe u bë kryeqendër e lidhjes shqiptare të Prizrenit, që u themelua më 10 qershorin 1878. Në Prizren pati selinë vetë edhe qeveria përkohshme shqiptare në vitin 1881, e kryesuar nga
i njohur i Imer Prizreni, në vitin 1913 vendoset pushteti Serbo-Malazes, me qëras një numër i madh i familjeve shqiptare nga qyteti u shpërngulën në Turqi. Gjatë luftës dytë botërore, banorët e tij me rrethinat u përfshin në lëvizjen antifashiste nacional-shqirimtare. Prizreni u çlirua më 17 nëntor 1944. Pas luftës së deri në vitin 1947, Prizreni ishte qendra e qarkut autonom të Kosovës. Megjithatë nuk pati ndonjë zhvillim të ndjeshëm, edhe më pas ishte një ndër qendrat më të prapambetura në gjithë Jugosllavinë. Në fund të viteve të 50-ta deri në mes në viteve të 60-ta, nga Prizreni u shpërngulën mbi 3200 familje në Turqi. Nga e kaluar e bujshme historike, qyteti Prizrenit ka trashëguar një numër të madh objektesh kulturoro-historike. Më të rëndësishmet janë kompleksi Shatërvanit, Nën Kalaja, Marashi, Kalaja, Kisha e Shënpremtes, Kisha e Shënshpëtimit, Xhamia e Bajraklis, Xhamia e Safisin e Pashës, Hamamet e qytetit, Krojet e qytetit, Ure e Gurit dhe i numri madh i shtëpive folklorike të qytetarëve të trashëguara ndër shekuj. Kultura e Prizrenit përbëhet nga një përzierje e rrallë e identiteteve të ndryshme, të cilat e përbëjnë Kosovën. Prizreni është një komunitet ku kulturat dhe civilizimet u bashkuan, duke kontribuar në zhvillimin kulturor gjatë shekujve. Prizreni ka qenë i njohur që nga antikiteti, si një vend unik në Ballkan, me përbërëset të ti të ndryshëm kulturor që rrjedhin nga qytetrimet dhe fetë e saj. Si rrjedhoi e vendosjes gjeografike të favorshme për zgjedhje së gjerë të monumenteve dhe trashëgimisë arkeologjike, qyteti Prizrenit me drejtë u quaj qytet muze, muze në qiellin e hapur, ose madje edhe Dubrovniku i Ballkanit, dhe është përshkruar si një nga qytetet më të bukura të Kosovës. Ekziston një proverb i vjetër i cili thotë: kushdo që pi ujë nga burimi, do ta ketë vështirë të largohet nga Prizreni. Historianë thonë se çdo gur i Prizrenit është një histori më vete. Ndërsa në një nga këngët thuhet: Prizreni është qytet i këngës dhe dashurisë. Ndërtesat e Prizrenit shfaqin një larmi artistike duke përfshirë një numër të madh me kupolat larta. Arti është një burim i vazhdueshëm i traditave të qytetit, plotësuar me letërsi dhe këngë. Kjo dëshmohet nga vargjet e kënduara me çifteli dhe mandolinë. Artet teatrale në Prizren që kanë filluar zhvillohen rreth viteve 1880, me njëherë pas hapjes shkollës parë shqipe në vitin 1878, janë një shembull i këtyre zhvillimeve kulturore. Mos harroni dhe teatrin e këtij qyteti. Prizreni është vlerësuar si një ndër 10 qytetet më të bukura të botës. Lumi i bardhë rrjedh në urën 500 vjeçare të gurit në këtë qytet. Në mes në 23 vendeve të ndryshme të botës, Prizreni radhitet në vendin e 9. Të tjera vendet bukura të përzgjedhura janë Londra, Grekia, Nepali, Zvicër e tjera. Por mos harroni, banorët shqiptarë të Prizrenit kanë provuar barbaritë serbe në kurrizin e tyre. Ata vazhdimisht provokojnë me thirrjet ekstremiste, Kosovo e Serbia. Serbët mblidhen te kisha e Shënpremtes e njohur si kisha e Levishës, që ndodhet në zonën historike të Prizrenit. Kjo kishë ishte shndruar në xhami, para se xhamia të bëhej përsëri kishë, dhe serbët shfrytëzojnë ceremoni të ndryshme festive për të vjellë vrerin e urrëties ndaj shqiptarëve. E megjithatë, zjarri i qendresës dhe shpirti i shqiptarizmës kanë jetuar në këtë qytet, i cili na flet me gjuhën e historisë, gdhendur në kujtesën e banorëve, të rrugëve, shkollave, banesave dhe institucioneve të shumta. Faleminderit.